Prej disa kohësh, ndërsa flitet për pastrimin e policisë së shtetit nga shefat e korruptuar e të lidhur me krimin, drejtori Muhamet Rumbullaku ka emëruar shef komisariatin Kuçove Ermir Gërxhanin, kryetrafikantin e drogës së përjashtuar nga policia. Ky personazh u përjashtua nga policia më 9 prill 2017, kur ishte shef komisariati nëpërmet pas shumë denoncimeve dhe 3 muaj hetime e përgjime nga antikrimi, prokuroria dhe SHÇB-a. Kryekomisar Ermir Gërxhani u kap në flagrancë me 11.6 ton drogë në një magazin në fshatin Piskov të Përmetit dhe 12 parcelat mbjella në Kodra. Pas përjashtimit nga policia u kallëzua në prokurorinë e krimeve të rënda, por pak para daljes së urdhrit të arrestimit me lobim financiar të Pullum Salillarit si tutor i tij, dosja kaloi për gjojari hetime është lënë në arrest. Në vitin 2021, po me lobim të Pullum Salillarit, te ish drejtori Ardi Veliu me shpërblim një banes në Farg, trafikanti Ermir Gërxhani u rikthyen policinë e shtetit si specialist antidroge. Por Pullum Salillarit i duhej që ushtarin e tij ta kishte shef komisariatin në Kuçov, ku Salillarët kanë parcelat e drogës dhe në pazar me Ediramën e arriti ta emëronte atje, ndërsa Muhamet Rumbullaku firmosi letrat formalisht. Rikthimi i tij në polici 4 vite pas përjashtimit për 11.6 ton drogë, kur ishte shef komisariati, është provë e qartë se policia është kapur e drejtohet nga grupet kriminale, po kështu është provë krimi e rëndë që tregon se si drejtuesit e lartë të policisë së shtetit rikthejnë në polici trafikantët e drogës duke zhdukur e falsifikuar dosjet dhe shpërfillur ligjin. Më konkretisht në nenin 49 të ligjit numër 108/2014 për policinë e shtetit thuhet: një person mund të rikthehet në polici vetëm nëse ai ka ndërprer marrëdhëniet e punës brenda 2 viteve të fundit dhe është liruar për shkurtim të funksionit ose në paksim të strukturës organike. Së pari Ermir Gërxhani është rikthyer në polici megjithëse është përjashtuar sepse u kap me 11.6 ton drogë në një magazin të tij dhe 12 parcelat mbjella që kontrolloheshin po prej tij. Së dyti edhe nëse do ishte larguar nga policia për shkurtim vendi pune, ligji e ndalon të rikthehet, sepse ai ka qenë 4 vite jashtë policisë si punësuar shefrojesh te kompania Salillari. Skandali thellohet më tej kur mëson se 3 ditë pas rikthimit në polici, ish drejtori Ardi Veliu i ka dhënë gradën kryekomisar, kur sipas nenit 55.e të ligjit, ndalohet t'i jepet çdo lloj grade nëse ndaj tij ka pasur qoftë edhe procedim disiplinor për shkelje të rënd. Rikthimi i tij në polici dhe rigradimi konsiderohet shkelje e rënd ligjore edhe nga rregulloria e policisë së shtetit, të cilën Muhamet Rumbullaku u betua se do ta zbatonte me korrektes, por me emërimin e kryetrafikantit Ermir Gërxhani shef komisariatin Kuçov, tregoi se zbaton kodin e mafias, ndoshta edhe kodin e çekut të Pullum Salillarit. E themi këtë sepse Rumbullaku ja di bëmat Ermir Gërxhanit mbasi dosjen si i përjashtuar nga policia. Ja ka pasur në sirtar nga janari 2019 deri më 6 shtator 2022 kur ishte drejtori i SHÇB-s. Sa për saktësim, për rikthimin e çdo personin në polici, drejtori i policisë merr vlerësim paraprak nga drejtori i SHÇB-s. A ka marrë Ardi Veliu vlerësim te Muhamet Rumbullaku? Kreu i SPAK-ut Altin Dumani duhet fillojë hetimin për procedurat dhe letrat e rikthimit të kryetrafikantit Ermir Gërxhanin në polici, gradimin kryekomisar dhe emërimin shef komisariatin Kuçov, duke i kujtuar se drejtori aktual i SHÇB-s është Ardi Veliu që e riktheu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.